mbrojt fëmijën e saj, pas disa kohësh zbuloi diçka të tmerrshme në trupin e saj. Një nën e re ka mbetur e shokuar pasi solli në jetë fëmijën e saj. Ajo filloi të kishte probleme derisa zbuloi atë që nuk ja priste mendja asnjëherë. Gruaja ka pretenduar se ka gjetur fashën në trup, vetëm 7 javë pas lindjes së fëmijës së saj. Ka nxjerrë një pjesë të madhe të materialit të dekompozuar brenda meje që ishte mbuluar në gjak, ka treguar Aleksandra Loredana për BBC-n. Loredana shtoi se kishte vuajtur nga dhimbjet dhe plagët e saj. Një zëdhënës i spitalit tha se po, ne jemi të vetëdijshëm dhe kemi filluar tashmë një hetim. Nëna e re solli në jetë fëmijën e saj të parë në janar. Fillimisht i shpjegoi mamis se kur shkonte në tualet nuk ndihej mirë dhe ndjente diçka të tmerrshme në trupin e saj. Por mamia i kishte kontrolluar qepjet dhe i kishte thënë se gjithçka ishte në rregull. Por jo, nuk ishte e vërtetë. Mbeta pa frym kur nxora një pjesë të madhe fashoje brenda trupit tim të kompozuar, që kishte një erë të tmerrshme dhe ishte mbuluar me gjak. Është shprehur ajo për BBC-n.